Nëse do të donte, Sali Berisha do të hynte në seli që mbrëmjen e 11 dhjetorit pasi kishte shkarkuar të gjitha strukturat e PD-s. Madje edhe për të mos i lënë kohë Lulzim Bashës që të mblidhte realisht organet e PD-s si kryesia dhe Këshilli Kombëtar, të cilat hodhën poshtë dhe quaj të nul vendimet e kryefoltore së Er Albanias. Por gjithçka ka ndryshuar sa po ka dalë lajmi që është arrestuar në Romi shkryeprokurori Adriatik Llalla. Në orën 12:24 në telefonat e gazetarëve që janë regjistruar në grupin e stafit të foltores, ka mbërritur një lajm se Sali Berisha do të vi papritur në selinë e PD-s. E në fakt kështu ka ndodhur pasi gjërat nisën të sqarohen avash-avash më vonë. Berisha I panikosur nga ngjarja e ndodhur me Adriatik Llallën ka thirrur shpejt e shpejt njerëzit e tij të foltores, deputet dhe aktivist që të shkojnë menjëherë në selinë e PD-s. Ndërkaq të fortët e tij tropojan janë thuajse në rrugicën e doktorit, pasi disa pin kafet aty e pjesa më e madhe prej vitesh janë titullar biznesesh të blera në atë zonë. Ndaj dhe mesazhi më kryesor I Berishës kur zaptoi selinë e PD-s ishte pikërisht paralajmërimi ndaj SBA-s dhe SPAK-ut të cilin e shantazhoi direkt. Berisha natyrisht nuk lejoi njerëzit e tij të preknin qoftë edhe një letër në zyrat e PD-s, pasi me shumë gjasa ata do të përfundonin në komisariatet e policisë së Tiranës, por mori përsipër që të gjithë operacionin ta udhëhiqte vetë. Edhe pse I gjithë ky aksion u shoqërua si gjithnjë me shumë buje zhurmë, ai fshihte një dileme pasiguri të madhe. Fshihte pasigurinë mbi atë se çfarë ka ndodhur me Adriatik Llallën. Ne e kemi shkruar me kohë se ka një thriller mbi ish-prokurorin, I cili nuk I njoftoni shefat e tij për vendodhjen. Ishin njerëzit e tij në Tiranë që hapën fjalë që Llalla është në Hungari, por siç rezultuan ngjarjet ai ka qenë në kryeqytetin italian, pikërisht aty ku ka selinë dhe prokuroria antimafia apo DIA. Ndërkaq pas arrestimit njerëz mediatik të tij hapën fjalë se ka gjasa që të kishte nisur procedurat e azilit politik. Nëse Adriatik Llalla do të kishte nisur procedurat e azilit, kjo do të ishte vendosur nga një gjykat ose do të ishte marrë vesh. Por arresti pas 2 muajsh I ish-kryeprokurorit ngjan më shumë me një përpunim të tij se sa me një tentim arratisje apo përfitim nga procedurat. A ka folur Adriatik Llalla para një prokurori antimafia të Italisë apo prokurori amerikan, të cilat më pas do të dërgohen në Shqipëri e njihen si prova ligjore në bazë të marrëveshjeve dypalshe? Realisht kjo është frika e Sali Berishës që tentoi të trazojë ujërat politikisht para selisë së PD-s dhe Ilir Meta që doli në foto me një mace laramane për të treguar se ka 7 shpirtra, por tani duket nuk ka fare kohë për mesazhe të koduara. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.